Ja Vlora. Vlora çola. Vlora. Shikojni Vlorën dhe ma shikoj. Mos naloni. E mazlam, ç'kemi? Ha? Hiç. Kur mikë mushke modhe. Me që kërëm të një lëmeter i egrë, balë për balë mi, në shokë. Me lejë shokë u gjafunë. Në falë shokë kësimë zonirë. Ej, o rotë, thirë i menjes. Që bono, në në lofët që bono. Jore, ashtu thunë në zëtë një jokë. E ti që punoj e bëjo? Ma ba, treba s'kalëcëne. Unë Augusto, mato mua shkur da gush. Unë marë që kleshtët. U thashtë se mos i bërë dhe ti synet. Zikur. Lanet. Shpate mo. Dila gjerë nuk mbajnë gratë tona, zonjë. Po të kesh dojnë palto të apendikoj, të dojnë gjithë tjetër, po? Kam një palë qizme gjau në shtëpi. Qizme të burit janë shumë të mira. Ajde se e shoqë da ta regullojmë bashkë, po, ha? Si, si nga ga? Po ja, shoku direktor, unë sola 5 tas me misën. 5! Këj më hidhe dhe greke më thotë që kam qelë 4. Ja dhe këtasët një loja. Ore, gjeni ndo një lojlo që tja jithë një ujo mua. Po, shoku direktor, kur shkarkuan, unë përshkruaj parullën, kur këtë fështë e përlau një të nga siba. Oj, që pa ndeti se i kisha sytë në prapanisur? Gënjekshtra, gënjekshtra, shoku direktor. Unë kam shajit e mëlla kamerën me nazivë dhe këtu. A, nake, nake, po si? Jo, nuk pa shgje. Unë përshkarkoja misrin tim. A mos me mundo, o ilo gjano, zemero. Mbaje se më shptoj. Shok! Spi unin e vrau Milua! Qëna bërë në këshu për fira unë? Ikë se pëti hapë të rrute dhe ty! Si bje do të gomarit, si bje samarit. Ti di ke vërria këto që kërsejnë kështu me breqka në mes të burrave? Po si nuk e di? Ajri, ajri, bozdu, bozdu, ajri, ajri, bozdu, bozdu! Unë nuk janë fmi për kuestor, zotit Tosti. Atëhere përse i lini komunistët të t'i vëdhisin! Ishte një kolazh me batuta nga filmat Kinostudios Shqipëria e Ret, përgatitur nga Kapital. Erald Kabri ka nevoj këta filmat të shëqirojnë me debat, me komend? Ka nevoj këta filmat të vije në kontekst. Qoftë edhe për të këthyër dignitetin atë pak vlerë artistike që kanë, apo për të këthyër dignitetin dhe artistve që kanë punuar matë film. Dëpse ato filmat të shfaqën allatë forme dhe matë propagandë bajate, si që përmonda me produksionin e partistë punës, sot janë qesharak shfaqë e tyre. Pra që se ti kërkon të këthesh vërtet një dignitet që ose kanë, jepi në kontekst caktuar. Gjithë një orar, mund të shpjegosh për para me pak minuta me bisedë në studio, mund të gjesh format të tjera të shpjegime të tyre, për të dhenë farë kuptimi, për shpjeguar Ferabi e filmin balë për balë, pëse është bërë, që fa kërkon të transmiton të natë periud që bë, për mardhënje shqiptare o sovjetike e tjerë tjerë. Sot debati nuk shtrohet na duen s'ta duen këto filma. Debati shtrohet sot që ne na duen vlerat të vëteta në shoqëri, sepse mediat sot të japin se nuk kanë qartë japin, ma e kuptoni tani? Nuk kanë qartë japin, pjesa me madhe po. Nuk është fare e vërtet, sepse në si të shesë sondajet, pak të nun që isho regullisht, janë më të ndjekurit. Kjo është akoma dhe akoma problematike. Kanalin në Tring dhe në Digital, kanalin 4 dhe 110 në Tring, janë kanalet më të ndjekur. Ama dje ka që një periud, kur kanali ti në Digital, hoqi dorë një pjesë të ditës dhe jepte vetëm një orar, 3-4 orësh, dhe pati rënje të audiencës dhe sigurisht që e ktheu dhe pati shumë kërkesa nga publiku. Realisht e besoj. Atë këto filma tregojnë që shoqëria ka ngecur në botë kuptimin socialist sander. Nëse ata njerëzit, supozojmë publiku në shtëpi nuk e shef atë pjesën e debatit që ju rekomandoni, si u t'ja bëjmë, do t'ja qojmë me zorë, t'ja japim me fletushka poshtë dyerve, po tani nuk do që ta shohi, do të shohi filmin. E ka në YouTube të shofi filmin, në YouTube e ka. A i që do që të shofi kontekstin, hap Google-in dhe shek kur shbën bërbal për bal, është shumë e pjesë e cilje merë informacionin në mënyrën që do. Ka kësara kësa thua ti. Atërës do shieshim. Sepse do shjesoheshim. Njerëzit vetë nuk do i shikonin, por sepse nuk janë mëre. Sepse ne përshojmë loj aktorës të mëdhej, të i nivelli botëror. Nga cila po e gjikonit e vlerë artistike? Vlerë aktorve, loja aktorve.
Unë nuk se duat të gjikoj vlerën, po në besimin tim jam mediokër, me thënë drejtën, si filma. Shohim realizimin, natyrisht, tek pjesa më e madhe për tyre. Vlera artistike unë shoh diku pak, sepse po ta krahasojmë në kontekst me kineman e lindjes, janë filma mediokër, vjen keq. Se filma çek fitonin Oscar në vitet 80. Nëse referenca tuaj janë vjen keq tani. Ka një problem tjetër. Po pse, po ku, në çfarë referenca marrë? Për perëndimi dhe perëndimi është i hapur. Po jo, janë ato, tani duhet mbyllim dhe televizionet shqiptare, se dhe 300 emisione vetona janë. BBC-a japi pa kontekst dokumentarët e filmave të viteve 40 kohës. Po BBC-a ka çfarë japim? Jo, më jo ke gabim. Japim, po japim në kontekst. Atëherë ne kemi çfarë japim dhe do të japim këto filma të realizmit socialist. Komunizmi kemi shumë gabim. Dhe televizionet dhe për këtë BBC. Kjo është mendësi socialiste, më vjen shumë keq. Dhe është një mendësi e cila nuk e shikon problemin në sy dhe nuk flet vërtetën në sy. Dhe këto filma janë pjesë e problemit. Kjo është propagandë. Nuk është propagandë, as pak. Kjo është e vërtetë. Filmave dhe këtu kemi një autor filmash që ka mendimin e tij sigurisht. Ja, mund të bëj një pyetje zoti Çashku. Kujtim Çashku. Në përgjithësi, domethënë më duket sikur është kjo vazhdimi i kulturës orale, më krijon përshtypjen e kafes fshatit. Edhe mënyra si zhvillohet kultura e dëgjimit, kështu që efektivisht edhe ato patutat e marra nga filmat është po prapë pjesë e kulturës orale. Dhe jemi shumë larg akoma kulturës letrës, i e futi një shoqëri në një proces krejtësisht tjetër reflektimi për vetveten, dhe kur vim pastaj tek i quajturi revolucion digital, do të thotë që ku forma e formimit, informimit dhe komunikimit është krejtësisht tjetër gjë. Dhe kështu që vetvetiu prandaj thashë që në fillim duhet të përcaktojmë një vokabular që të ngrëmë një arsyetim të vlefshëm, se ndryshe pastaj do të reduktojmë të gjithë mundësinë tonë për të dhënë argumenta për çfarë po ndodh në shoqërinë shqiptare aktualisht. Por dëgjoni ju sot që vjen pikpyetje mbi vlerat atyre krimeve. Ju jeni një krijues, jo, shifet të kuadrën më të gjë, një ndër më të mirët e asaj kohe, shifet të kuadrën më të kaluarën. Më fal, unë nuk përfaqësoj, më fal edhe një herë, spekulative, kur domethënë të thuash ja saj kohe apo kësaj kohe, se unë nuk njoh asnjë lloj kohe, më fal. Jo, sigurisht, jam, ju jeni ndër ata që jeni ende sigurisht në jetën profesionale, natyrisht. Nuk jam mësuar, ju drejtoni emisionin, unë jam gatshëm të dëgjoj në çdo kohë. Por nuk jam mësuar as shumë të ndërpritem, nuk jam pjesë e centrifugave të mediave çdo natë, prandaj kur vi jam shumë, kam bërë ardhur këtu vetëm për t'ju respektuar juve, se nuk preferoj të jem pjesë e mediave fare. Do me thënë, kur vim tek ajo që u përpoqja të argumentoj, shpeshherë për artistin regjimet politike janë pretekst, do me thënë shpeshherë një gjë lokale është një pretekst për të zhvilluar një ligjësi tjetër që nuk ka të bëjë fare me arsyetimet që përgjithsisht mund të bëj në atë moment ajo shoqëri në raport me veten e saj, qoftë edhe me një produkt të caktuar të një imazhi. Një imazh edhe i coptuar në vetvete ka jetën e vet, jashtë kontekstit që neve përpiqemi ta identifikojmë atë. Për shembull, nëse flasim për këtë, dhe këtu do të ishte shumë e mirë të futeshim në një analizë të kësaj natyre, çdo të thotë imazhi në vetvete, apo ç'a provokon ky imazh në një kohë dhe në një kohë tjetër, për te imazhit, apo jo, si hynë në veprim imaginata jonë, dhe cilat janë kufit e imaginarës tonë. Është do imazh burg në vetvete, dhe a provokon imazhi një imaginat që të kalon për te i kove, regjimeve, edhe atyra argumentave të cilat shpesher përpiqen të damkosin letërsinë apo artet në përgjithësi, unë e kuptoj nga njerëz të cilët marrin kontekstet caktuara të specifikave politike, i determinon ky fjalor dhe vetvetiu e reduktojnë çështjen në këtë gjë. Tani ne jemi në një, mendoj unë, në një shoqëri e cila ka formë tjetër reflektimit vetes. Dhe më duket shpeshherë dhe diskutimet që bëhen janë arkaike, janë pa sens. Unë jam çdo ditë me student, të cilët janë 20 vjeçar, jetojnë në një perceptim tjetër për botën dhe për realitetin. Kjo lloj gjëje që ai sa un kur shfaq filmi Kolonel Bunker tek ato, domethënë i duken bunkerët si një peisazh gati Dino Buzzati, sikur un kam krijuar një realitet pa qenë. Kështu që efektivisht dhe ajo që un kam bërë, të themi, para pak viteve në projeksionin e imagjinares transformohet në gjë tjetër. Prandaj them,
qoftë edhe kjo, e ballë për ballë si pat, më vjen mirë që, do me thënë, në këtë rast, Enver Hoxha mendonte se si do të shpëtonte kokën e tij pas pushtimit çek, nërsa ne jemi sot në funksion të hartave të vjetra të botës, siç është gjithë tendenca slave dhe ruse për të dominuar prapë dhe për dalë në pjesët adriatike dhe në mezde. Jemi në formën neo-otomane, në vazhdim shumë intensive gjithë politika e krijuar dhe unë nuk e kuptoj në këtë rast institucionet të cilat kanë funksionet të tjera për më tepër kur legitimohen nga si të tila si kombëtare, nuk arrin dot të, do të thënë, në një farë mënyre nga politikat institucionale, jo të frenimeve, kemi po të arrinë të shikojnë se kush janë tendencat në përmes së cilës po shkon sot shoqëria shqiptare. Dhe ky është fenomeni më interesant për të diskutuar. Unë para pak ditësh vi nga Burgu i Spaçit, se jam duke, janë një sër filma që po xhirojmë, lidhur me të burgosit politik, kam kohë që jam marrë me të burgosit politik, dhe natyrisht jam përpjekur që qofshin dhe materialet arkivore të cilat kam t'i vendos në kontekstin e perceptimeve që kanë sot sistemet, do me thënë që do të thotë për të bërë vlerat krasimore, ti ke nevoj për të njohur qoftë njënën dhe tjetën, se nuk mund të arrish në sinteze deduksion, në qoftë se nuk bën krasimet mes një kohe apo një kohe tjetër, mes një regjimi apo një regjimi tjetër. Poet si mëtej, Ergys, ju që jeni të këti mendimi, pra për të ripar, keni qëndrimin kritik ndaj prodhimtarisë së filmave artistik të asaj kohe. A nuk keni frikë se kjo është censur? Kjo që kërkoni ju është censur? Po. E para njërë, termit censur përdoret një mënyrë një logik bardhezi, pra censur bënte Enver Hoxha, kështu që ne tani duhet mos bëjmë censur. Unë mendoj që çdo sistem ka mënyrën e vetë bërit censur, por pra, ajo çfarë duhet zgjidhur është çfarë lloj censure bën një sistem. Nëse ti shkon në Gjermani dhe shfaq filma të prodhuara nga Hitleri për të propaganduar nazizmin, patjetër që ti jo që nuk lejohesh, po ti mund të shkosh në Burg për këtë. Domethënë, a është kjo censurë? Është ndaluar me ligj këtu, jo, pra. Po, dakor, pra. Nuk është ndaluar komunizmi. Ata mbaroi unë pastaj. Po mi, po them sepse po bëni një krahasim që nuk ndron. Po, lutem se është. Se kam dëgjuar gjithë ditë krahasimin e vetë. Jo, është pamundur që unë them një mendim ti më çon në vend tjetër. Po, është ndaluar komunizmi. Po pyet. Po, po ti për mua i ndalojmë i thim mes gjitha, por nuk është trot. Është ndaluar komunizmi. Jo, po ky pyetje është pyetje kjo nga ana ime. Fakti që ti thej parë që pse s'jan bërë këto të tjera nuk përjashton fakti që ne po diskutojmë për këtë. Por mua po të bëhet dhe ajo dhe kjo dhe kjo, por kjo nuk e përjashton. Është ndaluar komunizmi. Nuk është ndaluar, po. Por problemi nuk qëndron tek komunizmi. Më thonë, nuk e kam me komunizmi si ideologji. E kam me propagandën dhe qëndrimin promovues të një regjimi totalitar i cili ishte kriminal. Kriminaliteti është ndaluar jo në Shqipëri, por në gjithë vendet demokratike të botës. Si regjimi i Enverit nuk është problematik thjesht pse ishte komunist, po sepse ishte kriminal. Dhe kjo lloj kinematografie, për sa kohë mbështet, promovon, vlerëson një regjim kriminal, në gjykimin tim ne kemi të paktën një detyrim moral që ti themi, shiko, kjo gjë ka këtë problem. Se si ne e selektojmë, çfarë rregullojmë tur, çfarë heqim, kjo është problem tjetër, kjo është diskutim teknik. Flas për qëndrim moral fillimisht. E para kjo, e dyta, ka dhe një lloj qëndrimi tjetër që ka të bëjë me grupe sociale të cilat denigrohen në këto filma. Për shembull, borgjezët, kulakët, ballistët, kleri, gjithë këta njerëz në këto filma dhunohen. Do të thonë personazhe konkret si Sali Portopapa, si Perfekti ky Qezim Ulleti, janë karikaturuar dhe janë njerëz konkret. Sali Portopapa ka qenë von deri von dhe është më thënë, imaginohet ashtë si jenë ndjerë, si mund jetë ndjerë e për vite më radhë të shohi këtë film dhe talë gjithë Shqipëria me të, më thënë, e mbanë si barbare, tjere, tjere. Dhe një, gjitha këto janë gjëra të cilat unë mendoj që një shoqëri e shëndetshme duhet i ketë në konsideratë, duhet i diskutoj, duhet i debatoj dhe duhet i thot njerëzve që shiko, duhet i marrë me shumë rezerva këtë gjëra, duhet një farë mënyrë dhe të edukoj publikun si ti marrë atë çfarë duhet marrë, sepse gjykimin tim ka dhe filma të cilat duhet ndaluar dhe për mua nuk është censurë kjo, kjo është mbrojtje e lirisë, sepse demokracia sigurisht në të gjithë vendet e botës, për shembull, nuk ka vend demokratik ku lejohet antisemitizmi, ku lejohen propagandë për ideologji kriminale, për ideologji të cilët duan vetë të tjerë. Pra, edhe me ligjet aktuale që jemi ka probleme këto. Do të thonë, realisht ndoshta e shpjegova ligjore se merret me këtë punë, por
edhe me ligjet aktuale dhe me parimet që kemi, ka probleme, pra bjen desh. Nuk mund të ti promovosh kriminalitetin, terrorin, dhunën që është ushtruar në atë regjim, ndërkohë që jetojmë demokraci. Çdo thotë kjo, ç'është kjo anticensur dhe liri absolute për të thënë gjithçka. Sander, për të shtuar diçka lidhe me ligjin. Ka një paradoks. Filmat e huaj i shohim në Shqipëri apo jo? Besoj keni vërej që ata përshtaten bazë ligjit me pulla përkatëse dhe me orare përkatëse, në varësi të temave që trajtojnë apo jo. Ta filma nuk trajtohen sot ashtu. Së dyti. Po ta marrim me ligjin. Me pulla nuk trajtohen për bazë kriterëve politike, por bazë kriterëve të moshës. Po nëse ka kritere politike i bën dalohet fare. Tani më dëgjoj pak. Nëse marrim ligjin aktual të medias, 982 përkatës, i cili thotë ndalohet çdo transmetim audiovizuiv i cili ka gjuhë urrëti, diskriminim, gjuhë të rënd, etj. Ka një sër norma të cilat i ndalon ligji sot, dhe ti po të shkosh në gjykatë me ligjin aktual sot të medias, një për një, këto filma i ndalon. Ke 1000 argumente ligjore për ta bërë të gjë. Seriozisht, nuk po tallem. Dhe ky që po shtojmë ne është një debat vlerash me të gjitha që të ketë raport shoqëria me të kaluarën, dhe raport shoqëria me çfarë do të marrë nesër. Dhe ne nuk mund të themi sot që nuk kemi gjë sot ne, dhe ato do t'i shfaqim si një vlerë. Po çfarë vlera më kanë shërbyer një botë të harruar, madje një sistemi kriminal, madje një sistemi të gabuar vlerash? Vjen shumë keq. Nëse ne nuk kemi fuqi si shoqëri, t'u themi njerëzve që komunizmi dhe ai 50 vjet regjim ka qenë kaq i keq, ne këtë nuk mund ta bëjmë duke ndaluar filmat. Ka 1 milion mënyra. Nuk themi ta bëjmë këtë nëpërmjet kësaj. Kjo është elementi i kësaj gjëse që mua më tromb pastaj jashtëzakonisht. Bëria një nisme ligjore që do të çojë në një komision që do marri pastaj filmat në sit dhe të rish pastaj të bësh çdo film analizën, ky ka këtë pjesën, ky ka këtë pjesën, do bëjmë një tjetër Iva, si ka qenë komiteti qendror, të kthyer poposht është e tmerrshme. Do bëjmë teknikë, nuk ka rëndësi kjo. Rëndësi ka kjo tjetra. Pse nuk ka në Shqipëri një kritik? Kritik radiozë profesor Kujtimi, domthon foli për aspektin dhe për mua, domethënë mund të ke shumë drejt nga ana estetike, domethënë gjykimit të, pra se si ju jeni munduar të bëni diçka në ato kushte të mjerueshme ku ishte një artist në atë kohë. As për to nuk flitet. Por problemi tjetër që ndron që filmi në fund fare është komunikim, pra nuk ka rëndësi shumë çfarë ti ke menduar, ke pasur ti dëshirë të thuash. Problemi është çfarë ke, domethënë çfarë ke komunikuar tek tjetri. Tani jemi në një shoqëri të hapur, ti nuk mund të thuash tani. Tani jo, gjykimi që ndron këtu se kam dëgjuar shumë veta nga kineastë, ndryshme thënë që ai kjo është historia jon. Por historia shkruhet, historia zbardhet, historia studiohet. Më fal, nuk e rrua, më fal se më ke hyrë në një temë që unë dua të bëj pak polemik me ty në debat, duke marrë kohën fare. Patjetër po polemikë me ty, nuk. Duke qendruar jeni kundër arsyeve të bardhëzi, po unë po shoh vetëm një arsye bardhëzi këtu. Edhe kur vjen puna të bardhëzimit. Jo, dhe një film po e morë tani. Edhe kur vjen puna të vlerësojmë sistemin e socializmit shtetëror. Bardhëzi ishte kriminal, patjetër, nuk e vënë në ndryshim. Ai ishte apo? Ishte apo? Por është fundi i diskutimit, më jo, është fillimi, zotëri, por duhet të thellohesh e ta njohësh mirë sistem. Pikërisht. Dhe duhet të gjykosh nga një pikpamje historike edhe krahasuese. Ishte një sistem që pushtoi 1/3 të botës e parapunës. Ishte një sistem që tërhoqi edhe bëri për vete mendjet më të shquara, intelektuale dhe profesionale. Dhe shkatroi 1/3 të botës. Do më lësh të flas. Dakor, nuk mund të pres, po. Ishte një sistem që dozdoti u legjitimua nga pjesa më e madhe e popullit. Sepse solli ndryshime të po. E morë për shtetim e dhunë, me sa dim ne, po... Një minutë e lutëm. Nuk e legjitim. E morë sepse gjete një vënd ku kishte një vakum të theksuar për shteti. Jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Çeki, edhe në Poloni, edhe në Hungari, kudo. Jo, jo. Po, po, tani. Në vendet e tjera. Tani të lutem. Unë kam bërë studimin e disertacionit tim doktoral në Amerikë për këtë temë, por se ti je një fabula rasa. Edhe ne lexojmë histori. Je një fabula rasa. Zotë Tarifa. Tani do të dëgjosh flas. Vëmë vendet e lindjes hyri kom. Sepse ju më thoni, këto filma kanë pasur këtë. Po, këto filma i tregojnë të riu të sotëm se si ky vend filloi të mësoj të shkruaj të këndoj. Ku ishte 90% alfabet. Komisari i drejtës si ka qenë duke i film? Po. Komisari i drejtës? Sot ka duke që shrak, qeshtë me të... Por të rritë e sot të mësojnë se si me sa vështirësi është mësuar në brezat 9-20 vjeqë shkrimi dhe këndyjnë atë kohë. Ne sot nuk kemi me industri komtare, shkatruar e gjitha. A ma filloj të ndërtoj pavarësisht me parat e kujtë. Pra, ju thoni zërë të rritë. Kjo industrializua dhe duhet pranoni një gjë njërë. Duhet pranoni një gjë. Pa pësherë tjerë, kur unë flasë të ludem. Ky vend filloj të modernizohet pikërisht në periudën socializmit. E doni si doni. Qëfar është modernizimi? Është urbanizim? Qëfar është tjetër? Është arsim? E kuptova çfarë është qfar, industrializim. Po, se kupton fare. Tani, po ta kuptoj, do të bie fakt akord me mua. Bëjmë kot këtë muhabet. Tash shiko, më fal. Gjetë një vend. Pra ju jo më duhet të marr flas. Një fjalë vetëm, një fjalë. Lutem shumë. Dhe jo më s'ka nevojë. Okej, dakor. Gjetë një vend i cili ishte ai që tham. Dhe e dim gjithë kush ka qenë 39 në Shqipëri.
por nuk ndodhi vetëm në Shqipëri, ndodhi edhe në Polonë. Në Çekin 48-ën komunistët fituan gjysmën e votave, ti e di këtë punë. Unë jam dakord. Dhe ishte gati Italia, Greqia, edhe Franca të krijonin qeveri socialiste. Sepse lufta e dytë botërore, më zoti, ishte një ngjarje e madhe kolosale dhe ky popull orientuar kaq mirë historikisht në kran e atyre që luftuan nazizmin dhe prandaj kishte drejtë legjitime ajo parti që në atë kohë krijua, pavarësisht se çuqthye më vonë, të krijonte një pushtet. S'kishte parti tjetër politike. Në Shqipëri dhe në Jugosllavi, në Shqipëri dhe në Jugosllavi, të dyja vende shtruan pa këmb ushtari rus. Dhe prandaj ata që ishin atko, komunistët, dhe ti e di fare mirë që amerikanët ku erdhën ndihmoi luftën tonë, u bashkuan, ju atashuan shtapit të Enver Hoxhës, jo shtapit ballistëve. Sepse këta ishin vetëm që luftonin nazistët. S'ka nevojë, janë dokumentat amerikane. Janë debat, mirë, dakor, nuk dua ta bëj këtë debat. Tani, ky është debati. Një fjalë, një fjalë. Ky është debati, se situata nostalgji. Pra, ka të drejtë një brez i tërë njerëzish të kenë nostalgji për njerëzim. Profesor, ju po na thonë. Ishte thjesht kriminal, po i kishte edhe gjëra të mira që ne i mohojmë. Mund të flas. Profesor, një fjalë të vogël. Profesor, ju po na thoni që këto filma janë të mirë. Edhe sepse po them unë njeriu ta gjikoj si është filmi. Unë po them si është filmi. Ju po na thoni që unë them njeriu është i lirë të zgjedh atë që do. Okej. Dhe çdo përpjekje për të thënë lexo këtë, shiko këtë, për mua është dakord. Është terror? Po. Edhe është censur. Tani ju po na thoni që këto filma janë të mirë edhe sepse ju ndihmoi prezit ri për të kuptuar që regjimi kishte edhe të mirat e veta. Ndër të tjera. Dokumentari i periudhës historike gjithimor është drejt duke shpendur të në shkretë të tjerë kohore. Ky është problemi, sepse në një vënd ku nuk janë zbardhur këto krime, në një vënd ku kriminelet akoma janë me pushtet ndaj të varfi, dhe ju thoni që ne duhet të njohim dhe të mirat atyre kriminelet. Pa tjetër, më pëse? Po duhet i bërë kjo prapë, më të bërë një me filma të një ishtë. Me një filmë, duhet të shmangë edhe njërë prapë, se shiko, duham hymë në terminologi politike, dhe nuk arrim do të ndryshojmë gjërat në qofë se vërtet përpiqemi nga kjo. Edhe duhet të dini gjë në kohën e diktaturës, unë bëra filmin pas vdekës. E di pse e bëra të film? E bëra që të them tezat e Adamudit. Që të dhëm një sy krije, të dhëm një dorë prije, dhe këshu shpëtove jetën. E kam bërë dhe quaj aktual sot. E është gjë e mirë, nuk është nuk hyn tek një minutë, nuk e kam tek kjo, nuk do të censurohesh. Nuk e kam tek kjo. Një shpëtoj. Unë quaj filmat mediokër pjesën më të madhe të prodhuar. Po, patjetër. Por kjo nuk do të thotë fare që qoftë edhe mediokriteti nuk është një gjë prej së cilës mund të thonë se mos jesh mediokër. Po shfaqen në kontekst. Të lutem, të lutem edhe njëherë, sepse nuk e kam të mundur, më fal, ju rini në për tavolina medias, po unë nuk jam mësuar të bëj overlapping, do të thotë ti me mua, ose më lë, ose unë të dëgjoj me respekt deri në fund. E kam durimin të rinë sa për të respektuar me që më ftua sonte këtu, se ndryshe nuk kisha sepse. Dakord? Tani po flasim për gjërat cilat në një farë mënyrë mundem të çojmë në një analizë tjetër. Do me të në sensibilitetet e që kemi aktualisht, në qofë se do të nërtojmë sërisht një gju e cila do të nga bëj në vazhdim të ndjeshëm thjesht për angazhimet saktuara politike, nuk në ndimon që të gjykojmë kohën. Efektivisht, gjitha kjo nuk bën gjithë të rezimë, kreon atë i quet eferizm. Efemerizmi është fenomeni 24 orësh. Do me thënë, ti shfaqër sot në këtë mjedis, bombardon 24 orë trut e njerëzve, apo jo, dhe kush e tha këtë gjë dhe pasaj si a thaj dhe kur i thaj dhe këtu merë fund mundësia e stadit reflektimit shoqëri shqiptare. Ne e në i shoqëri e cila në qofë se do vazhdojmë të tilë, do të jemi po prap një centrifug rreth të keqës vetë vetës. Dhe nuk po arrim dot të ngrihemi të paktën në një stad ku të kuptojmë dhe të nisim reflektimin për vetë vetën. Dhe nuk duhet spekuluar në asnjë mënyrë me çështjet e vendeve të lindjes apo jo. Është marrëzi. T'ia thuash, unë jam antar i Akademisë Evropiane të Filmit dhe mjafton t'ia them vendeve të lindjes të quajtura të Europës Qendrore dhe Lindore këtë bisedë, do të nisin të qeshin me këto teza. Do me thënë, këto janë teza të katundit vogël që i ngrëm neve, apo jo, sepse jemi akoma në sensibilitete politike, të njërit apo tjetrit, të një antene televizive apo të një antene tjetër televizive. Nga kjo duhet shirojmi. Unë mendoj që të vazhdojmë të thellojmë kuadrot ligjore, të cilat në një farë mënyre janë në përletra
dhe nuk janë akoma të arritura të implementohen, qoftë me institucionet e ngritura që janë shumë të rëndësishme, qoftë me reformat e bëra, reformat janë kapitale, reforma për drejtat e autorit, reforma për krijimin e ligjit të mediave, e cila është spekulativ në vazhdim. Tërë institucionet mediatike janë vetëm spekulative, ngrihen vetëm mbi spekulime politike për afera ekonomike dhe profite, dhe ky duhet të jetë shqetësimi bazë. Në qoftë se i krijojmë neve hapësirë televizionave për të mbushur gjoja se ti do të thuash një gjë dhe ai tjetri do të thotë një gjë, prapë na shmangin nga mundësitë reflektive të shoqërisë. Pra ju e quaj të kot krejt debatë. Unë e quaj thjesht, unë e quaj një washing brain, do me thënë një shplarje të trurit në vazhdim të njerëzve të cilët nuk kanë idenë, futen në mënyrë të rastishme në përbiseda, futen për të artikuluar vetë vetën, futen për të kryuar protagonizm, kur në fakt gjë më e rëndësishme është që në 70 televizione shqiptare, ku shfaqen 24 orë filma mediokër, duhet këto filma në politikat që ndjek ama, i thot tyre televizioneve, mbi ç'të drejt i shfaqni. Qendra kombëtare është një qendër pirateske. E keni arkivin për drejtën e autorit. Okej. Okay, jo, e kam për drejtën e institucioneve, mënyra si po funksionojnë institucionet në Shqipëri. Dhe ne në qoftë se nuk do ngrëmë institucione, do fillojmë bëjmë këto pazare që bëjmë, ta ndalojmë, ta heqim syrin apo ta vëmë syrin, a dha mundin apo jo dha mundin. Ju thoni që kolegët tuaj do qeshin me këtë. Pyetja ime qendron. Jo kolegët. Kolegët juaj perëndimor me këtë debat. Edhe lindor. Okej. Nuk jam përditë me kolegët tuaj, pse nuk qeshin me kolegët gjerman, të cilët nuk mund të shfaqin filmat propagandistik të kohës së Hitlerit në Gjermani? Po ju mor zotri Gaboni, nuk promovojnë. Më fal. Pra, nëse një film thotë që çifutët janë të këqij të ligjit etj etj dhe shfaqen në televizionin kombëtar gjerman, ku diun. Sigurisht mor zotri, në këtë gjë është se nuk lejohet të promovohet antisemitizmi dhe nuk shfaqen, po filma të por filmat që janë genocidal nga një klasë shoqërore lejohet. Më fal, mos e flas. Nuk flasim, po flasim në një gjuhë. Marrim gjuhë kompetenti pa qenë kompetent. Leni Lichtenstein shfaqet dhe nuk e ndalon njerëj. Por unë kam kompetencë për filmin, por unë kam kompetencë flas për komunikimin. Okej, atëherë unë duhet të ndjej veten jashtë kontekstit. Unë ju bëra një pyetje më përgjigje. Po, ju. Domethënë pyetja ime qëndron. Tani, ata filma janë antisemit dhe ti thua që është ndaluar antisemitizmi. Filmat e Hitlerit, filmat e kohës Hitlerit. Tani, po. Pra, të shaqë çifutët një film është pa imagjinueshme të është pejorative që po përdorni. Okej, po e tërheq për prefekt. Jo, nuk është dash, po hajt. Atëre, pse të bësh të shfaqë një film genocidal ndaj një shtrese dhe klase të caktuar Shqipërisë, siç kanë qenë disa filma? Terminologji politike, zotëri, nuk më ta. Pse antisemitizmi çfarë? Çfarë terminologjia? Ska lidhje, ja u për çfarë? Antisemitizmi çfarë? A ka mundësi genocid? Nuk të lejohet të përdorosh në një kontekst të tillë. Sipas autorëve, sipas qytetit të Evropës, komunizmi është genocidal ndaj klasës mbas klasore. Sipas qytetit të Evropës. Po si më jo, është genocid, lutem çfarë? Sipas qytetit të Evropës është genocid. Më falni, duhet të kuptojmë një gjë. Kur flasim për nazizmin, flasim për industrinë e krimit. Po pse komunizmi çfarë ishte? Më fal, lutem shumë. Në të gjitha ishte apo s'ishte? Në të gjitha statistikat botërore, nazizmi është pra kur krimi u industrializua, dhoma gazi dhe gjithçka. Tani kur vim tek të njëjtë gjë bën gulagët atje, po nuk nëse po se s'dua ti ndërpres. E njëjta gjë është për komunizmin, zoti Çashku. Okej, dakor. Juve ka bërë këshilli i Evropës. Ju keni të drejtën tuaj, janë rezoluta, apo jo? Po, pa tjetër. Të cilat janë në funksion sot, por shfaqjet e filmave nuk ngrën më institucione, po televizionet lokale që ofshin, e bëjnë ato politikën, dhe ti nuk mund të ndërhysh, ti thuash ti televizioni mos shfaqta, apo të shfaqja të. Sepse, thash edhe njerë, këto marin leximet dhe kontekste krejtë të ndryshme qoftë nga koha kur janë prodhuar, vetëm naivët, vetëm njerëzit që kanë një fyerje për shoqërinë e tyre mund të gjykojnë në këtë mënyrë, të thonë prit se nga këto do të molepsemi. Është e njëjta gjë që u bë nga koha e Enverozhës. Prandaj gjithë tendenca e sotme është një tendencë neostaliniste. E një perfeksion. Prapë qendroi protestimin. Se antisemitizmi nuk lejohet. Është një tendencë për të dhënë një tendencë. Unë lësh edhe ose madje edhe punës tuaj. Kemi gjuhë punës tuaj. Gjuha pra që duhet distancoheni edhe nga shumë nga ato prodhime. Un jam krenar për ato që kam bërë. Dhe do të vë ty të reflektosh jo sot,
kur fëmijët e tu për ato çka un kam bër, un jam njeriu që kam bër filmin ball për ball dhe un e kuptoj tendencën sot të panslaviste. Edhe një tendencë e cila, po bon. Një tendencë e cila i kënaqet sot që ai film mos shfaqet, ndërsa filmi ball për ball është një dëshmi historike, reduktoi, më fal, lutem. Reduktoi hartën militare të botës, e hoqi Shqipërinë nga është akti i parë i kryer në hartën militare të botës, nga traktati i Varshavës largoi Shqipëria dhe sot je i kërcënuar po nga njëjta gjë. E kuptoj edhe fenomenin tendencat e sotme për të futur në vazhdim frymën proslave dhe frymën absolutisht proruse në këtë vend, ka tendenca të individëve. Ka një tendencë në të njëjtën kohë strategji për ta çmemorizuar popullin. Edhe vetmja gjë është çmemorizimi është një fenomen po kaq neostalinist, sepse këto bënin Stalini, çmemorizonte dhe në të njëjtën kohë krijonte zonat e veta të dominimit të shoqërisë. Kështu që prandaj them un, po futem në një gjuhë analitike, duhet bëjmë shumë kujdes sepse mendoj akoma format të cilat po aplikojmë dhe format që rrezikojnë Shqipërinë janë këto, të formave panslaviste, neo-otomane dhe neostaliniste. Dhe unë këtë gjuhë e gjej sot në këtë trojesë që po bisedojmë bashkë. Do ta na shpjegoj se kjo është e rëndësishme, sepse po na akuzon për panslavizëm dhe për këtë gjë. Cili është në cili prej ne? Ja pra, por fakti që u tha që filmi ball për ball në një farë mënyrë apo jo, duhet më bëj mua që ndjehem fajtor, unë po i them, duhet më bëj mua që ndjehem krenar, që të më thosh ti se si sot ti antar i NATO-s dhe nuk do të vit keq që ke dal nga traktati i Varshavës si vendi i parë që dole. Ai nuk thot për këtë, profesor, ai nuk do të them edhe sa gjëra tjera. Atë përjashtua nuk se iku vetaj nga traktati se s'kishte aq fuqi ai të thotë. Do të keni kjo është ignoranca historike. Po jo, ata keni kjo historike tani. Po le tani se ai shkonte me këtë dilte para nga pikpamja. Nuk e ka qenë gjë është pikërisht. Filmi është që e shpëtoi Evropën. Ishte rastësi, jo se kishte vizionin ai si lider komunist. Ishte rastësi. Në bisedën pas ndërprerjes së radhës për publicitet dhe kthehemi shpejt.